Gjersa thirra tokë ezan, gjersa dielli të rrezoj, La ilahe illallah, ka me u than. Kam dëshirë armiqtë e fesë, me na i vjerr faqen e zezë, na robrojnë e ofendojnë, e na prejnë besë. Të sulmojnë e robërojnë të njellosin si të dojnë, por ti qëndro, se ti je feja e vërtetë, e ndriçove gjithë dynjanë, o Allah, ti na ndihmo. Edhe të mirat ti na shto.